një angazhim qytetar. Ndërsa tek ne, edhe kur duam të flasim për të temë, shumë njerëz thonë, e, Lore, mos fol. Do me thonë, ne e kemi dhe si tabu, ta diskutojmë, jo ma ta qëmë për para një nismë që do të na vinë ndim të gjithve ne, sepse të mos harrojmë akti i vetë lijimit është një akt tragjik dhe nuk prek vetëm një individ, por prek në mënyrë të shumanshme e shumë të tjerë të prekur. Aq më tej vetë përmendët në insert që numri i të vetë sakrifikuarve që i japin fund jetës pra në vendin tonë është tre fish më i lartë se sa ai i ngjarjeve kriminale të vrasjes, që do të thotë se situata tek ne është në të vërtetë mjaft shqetësuese dhe as pak nuk është vënë, si thot populli, ujë në zjarr në atë mënyrë që të bëhet diçka në këtë drejtim, të shpëtohet kush është e mundur, të ofrohet një shërbim dhe të ofrohet në fund të fundit një drejtë, siç është ajo e drejta për jetën. Duket sikur tek ne tema që kanë të bëjnë drejt për drejt me në një farë mënyrë le ta themi dobësitë tona, janë tema që urrjet larg, se nuk kam për shkak se kur kush nuk dëshiron të nuk dëshiron të jo për nesër. E kuptoj. Ndërkohë, Bindi, kam një kuriozitet në fakt që lidhet me aspektin shoqëror, jo?